Mirë se takohemi në intervistën javore në TVMD. Komisioni për antikorrupsion më shumë se 9 muaj punon vetëm me dy anëtarë të saj, të cilët nuk dhanë dorëheqje, si pesë të tjerët për shkak të vërejtjeve që u drejtuan mbi punën e tyre në këtë komision. Maqedonisë trokasin zgjedhje presidenciale, ndërsa nga ana tjetër e pasigurt është se a do të zgjidhet përbërja e re e Komisionit për antikorrupsion ose jo. Nuk ka dyshime se lufta kundër korrupsionit imponon dinamikën e përmbushjes së kriterave për fillimin e bisedimeve për antarësimin e vendit në BE. Për këtë dhe për ligjin e ri për antikorrupsion, i cili duhet të miratohet, do të bisedojmë me sekretaren e përgjithshme të këtij komisioni, Rozeta Trajan. Mirë se takohemi. Mirë se gjet. Si funksionon Komisioni për antikorrupsion për 9 muaj me radhë vetëm me dy anëtar? A mbajnë seancën në këtë komision? Çfarë bëni këtu? Po periodov nemamë ndërgjëm në Komision za sprečuvanje na korrupcija. Në këtë periudhë nuk kemi komision për parandalim të korrupsionit. Kjo do të thotë se seancat nuk mbahen dhe nuk punohen lënd, ndërsa sa i përket sekretariatit të komisionit, në bazë të ligjit dhe në bazë të mandatit që kemi, ne vetëm administrojmë dhe teknikisht e përpunojmë të gjithë postën dhe të gjithë punën që arrin në adresën tonë. Ligji nuk na jep mundësi dhe kompetenca që ne të punojmë lënd, dhe shkurt, komisioni për parandalim të korrupcionit nuk funksionon, nuk mbahen mledje dhe nuk zgjidhen lënd. Përse stërgjatet procedura për miratimin e ligjit të ri për parandalimin e korrupsionit dhe për plasës interesave? Nadležna institucija da producira nov predlog tekst në zakon e Ministerstvoto za pravda. Organ kompetent që të prodhoj tekst të ri të propozim ligjit është Ministria e Drejtësisë. Me çka, tek ata si propozues të autorizuar, bie përgjegjësia se në çfarë afati dhe në çfarë kohe do të parashtroj ligjin. Aktuale është që tentimi i tretë për të parashtruar këtë ligj mban shenjën e flamurit evropian. Ndërsa arsyet pse shtyhet ky ligj, me siguri politikanët i dinë më së miri. Unë, nga aspekti i të punësuarit në këtë institucion, konsideroj të arsyeshme vendimin për sjelljen e ligjit të ri, duke patur parasysh kritikat e institucioneve relevante ndërkombëtare, si dhe në raportet për progres nga Unioni Evropian, potencohet nevoja për ndryshime në sferën e ligjvënjes së antikorrupsionit në Republikën e Maqedonisë. Andaj, pres që zgjidhja e re ligjore të sjell një kornizë të mirë me çka do të tekalohen të gjithë problemet që ndër vite kanë qenë në këtë institucion dhe do të mbulohen të gjithë sferat në shoqëri të cilat kanë qenë të injoruara dhe të cilat nuk kanë qenë të trajtuara në mënyrë adekuatë. Kujt i leverdis komision jo funksional për antikorrupsion? Vitet e silna, profesionalna, Държавна комисия за спечуване на корупция, нито на властта, нито на опозицията не им отговара. От едностранна причина, що всекогаш едните и другите това ке го... Комисиони форт де професионал пър парандалим тъ корупционит нуги конвенон ас пуштетит, ас опозитас. Пър ни арсиет е сиешт, сепсе гитмон тъ дуя пале до тъ джен хапсир пър файсиме ндърмятюре, дhe këtu nuk do të ketë mundësi të bëjnë politikë. Është fakt që Republika e Maqedonisë ka marrë obligim ndërkombëtar të ketë organ preventiv, sipas konventës ndërkombëtare për luftë kundër korrupsionit, të cilën e kemi nënshkruar edhe implementuar edhe ne si shtet. Me çka është e nevojshme që sa më shpejt institucioni jon të vendoset në funksion dhe që gjithë punat që kanë ngelur të punohet në mënyrë adekuate. Si e vlerësoni punën e deritanishme të gjithë anëtarëve që keni pasur? A i kanë kryer detyrat në përputhje me dispozitat ligjore ose kanë qenë ushtar partijak që u kanë shërbyer elitave politike? Të bëjmë krajnë profesionalno në i dusledna. Vënës në odgovorot nëva prashenje, sakam da ku kashëm së në... Të jemi profesionist dherë në fund. Dua që të fokusohemi në disa fakte notore. Një sër raportesh të institucioneve ndërkombëtare dhe të misioneve të cilet e vështrojnë punën e komisionit tregojnë për faktin që ky institucion është i politizuar dhe që nuk e kryen funksionin e vet dhe kjo përgjigje tregon të gjithën dhe politika e ka bërë të veten në këtë institucion. Za žal, javnosta nema dobërba vo institucijata. Za žal, antikorupcijska nema pozitive imiq. Për fat të keq, opinioni nuk ka besim në këtë institucion. Komisioni për antikorrupsion nuk ka imazh pozitiv. Për posa saj që nuk punon dhe nuk funksionon. Mendoj që tani është koha e duhur që me ligjin e ri dhe njerëz të ri të krijohet imazh i ri për këtë institucion. Çfarë persona duhet të përzihen që të mos ju përsëritet e kaluara? Za ne se povtori minatoto, potrebno da dojdat luge profesionalci koji shte poznavat antikorupcijskata rabota.
со тоа што ако го погледнеме новиот предлог текст, ќе може да прсарите тека луара, доќета вин нерас да целет њогим пуна антикорупциони. Мечка на се шикојам пропозим текст на рије де критерите реја ќе парашикоген нека текст предзједен е кријетари де антарве тък ти органи, мунта семи ќе би се догат предзједе којанта инкорпоруарат дјит стандарде ќе екзистојен на пробот. Едим ќе критерит мун сојн да кеми регрутим та нјерзве та циле до тијен на нивел те детюрас, денгана тјетер до текет нјерз ќе до текен интегритет персонал. A besoni se një ditë antar të tillë do të përzgjedhen në këtë komision? A mund të shmangët dikimi politik nga kjo komision? Sikogash ke bide glaven protivnik, nikogash nema të bide vaš sojuznik vo borbata со korupcija, zato што има една изрека која што вели дека самата власт по себе корумпира. Politika gjithmonë do të jetë kundështar kryesor dhe asnjëherë nuk do të jetë aleati juaj në luftën kundër korrupsionit. Ekziston një fjali që thotë, qeveria vetveti ju është e korruptuar. Kur punoni në kështu organi, dëshironi të besoni se keni punë me bashkëpunëtor të ndershëm. Andaj, besoj që me kriteret e reja do të kemi përbërje të mirë të antarëve. Mirë po, nuk mund të flasë në emër të tjerëve. Kjo do të mvaret nga integriteti i tyre personal. Unë besoj që në Republikën e Maqedonisë ka profesionist dhe ekspert në këtë lëmi, që duhet ju jepet shansi dhe mendoj që tani është koha kërë restartojmë këtë institucion që mos të lejojmë si shtet atë luks që përsëri të sjellim kuadro partijak dhe në dëm të të gjithve. Në një periudh ju ishit këshilltare e ish kryeministrit Gruevski. Jemi kurioz të dim se çfarë këshillonit ata për këtë komision dhe sa ju ka dëgjuar. Ja со владата на Република Македонија бев ангажирана како државен советник. Тоа значи дека јас имав административен статус. Ун на Чеверин е Република Се Македонис иша е ангажуар си кашилтаре штетроре. Си мусуар административ дhe ки ангажим и ими на Чевери иште на нивел те капацитетеве të мија интелектуале дhe на ат нивел иште дhe и гјith контрибути има тје. Се вработив како млад доктор на науки со две магистратури и мојата работа се засноваше на упунсова си докторе шкенце ре ме дви магистратура дhe пуна име базоги кресишт на пунсит административ на пјесен јуридике. Ndërsa për punët e antikorupcionit, asnjëherë nuk kam patur mundësi të bisedoj, sepse nuk kam qenë këshilltare personale kryeministrit. Mirë po, çdo punë që e kam kryer me përkushtim maksimal. Тогаш ме смета дека сум комунјарка. Кур упунсова на Чевери, ме консидеронин комунјаре, ndërsa кур ерда këtu ме консидеронин си е ВМРОС. Ndërsa, унë јам Розета Трајан, е пунсуар на администрат дhe ќе јап максимумин për shtetin dhe besoj që ne të ri që kemi mbet në këtë shtet, me arsimimin ton në këtë shtet, mund të ndimojmë këti shteti deri në momentin kur jemi të shfridzueshim për të dhe deri sa të na jepet shansi. Sa lista anketuese të funksionarëve presin për të kontroluar thelbësisht? Projekti është seriozno golema, imamë preko 3000 anketni listovi izjavin interesi na Numri është i madh. Ka diku rreth 3000 lista anketuese dhe deklarata të interesit. Persona të zgjedhur dhe të emëruar. Këtu janë edhe denoncimet për korrupsion, raste të ndeshjes së interesave, gjithashtu kemi edhe kërkesa për informacione të karakterit publik. Dhe këto nuk mund t'i zgjedhim deri në fund. Antarët e ri do të kenë punë serioze për zgjedhjen e këtyre lëndëve si të mbetura ashtu dhe lëndët që të paraqiten si të reja. Kontrolli administrativ do të thotë që lënda pranohet, futen në bazë të gjitha të dhënat që i ka dorëzuar një funksioner. Dhe kjo shpallet publikisht. Me çka këtu kemi disa probleme teknike, sepse kemi edhe bazë të vjetër, me të dhëna të vjetra, që edhe sot është çudi se si kjo bazë ka mbijetuar. Kush e kontrollon tani punën e funksionarëve? Në momentot nikë vë državata ne go kontrolira rabotenjet. Për momentin, askush në shtet nuk e kontrollon punën e funksionerëve, sepse ky komision nuk funksionon për fat të keq. Cili modeli është më i mirë për të pasur një komision të përkryer për antikorrupsion? Imate agencijski, imate komisijski model. Ako gi zememe vë predvizi državi... Kemi modele të agencioneve dhe modele të komisioneve. Në shtetet e regionit i kemi që të dy këto modele. Nuk mund të themi kush është më i mirë, sepse që të dyjat kam përparsit dhe mëngësit e veta.
Kyçe për të dy modelet është të kemi njerëz me integritet dhe kompetenca të larta dhe që me të vërtet e njohin punën me çka këto organe preventive janë unaz kyçe në shoqëri sa i përket luftës kundër korrupsionit. A u gjetet vend pajisjeve të reja të BE-s që duhet të lidh ky komision me institucionet e tjera? Благодарение на нашите пријатели од Европската Унија, ние во минатото имаме успешна соработка со низа проекти. Последен беше проектот за набавка на IT управа со кој што... Дуке у фалемендеруар миќ ветан га Унијони Европјан, ме те цилет кеми пасур башкуним на шум проекте дhe се фундми проекти и фурнизимит ме пајисје IT ме чка. Не си институцион, до ти јеми пјесе системит пар интероперабилитет, dhe në atë mënyrë do të mundsohemi të kemi kontrol më efektiv dhe më kualitativ të dhënave, por edhe punë më efektive të institucionit. Duke patur parasysh faktin që ky institucion nuk ka kryetar që e përfaqëson, por ka vetëm sekretar që është në punës administrativ, nuk kemi mundësi që vetë të gjejmë zgjedhje hapësinore. Kemi patur shumë tentativa që të kalojmë këtë situatë, mirë po deri më sot nuk ja kemi arritur. Kërkojmë ndihmë nga qeveria dhe nga Ministria e Drejtësisë. Mirë po, përveç asaj që Ministria e Drejtësisë na ndihmoi që na ruaj këto pajisje përkohësisht, ende nuk kemi gjetë hapësirë adekuate ku do të zhvendosemi dhe ku do të instalohej kjo pajisje e re. Ne gjendemi në një periudhë ku tash është momenti të bëhet diçka. Nëse këtë shansë nuk e shfrytëzojmë tani me ligj të ri, me pajisje të reja dhe me anëtarë të ri, atëherë unë nuk e di se çka duhet të ndodhë diçka tjetër me këtë institucion në kohën që vjen. Gjatë gjithë kësaj kohë ju shoh të bregosur dhe pesimiste se problemi tuaj do të zgjidhet. A do thotë kjo se nuk besoni se këtë vit do të miratohet ligji i ri? Ja sum samo realen. Човек кој што реално ги согледува работите, бидејќи со секојдневното работење, со секојдневната комуникација, со сите други... Унë jam vetëm njeri i realt, i cili realisht i shoh punët, sepse gjatë punës së përditshme dhe gjatë komunikimit të përditshëm me institucionet tjera dhe partneret tjerë, i shikoj punët se si vijohen. Nuk jam pesimist dhe nuk dua të besoj që nuk do të cilët ligji dhe se deri në fund të muajt nuk do të zgjedhen antarë. Edhe për kundër faktit që do të shpallen zgjedhjet në fillim të shkurtit. Thjesht jam realist në kuptim të asaj që kemi probleme serioze të grumbulluara nga e kaluara, të cilat duhen zgjedhur në mënyrë adekuate. Le të sillet ligji, le të zgjedhen anëtarët, le të jepet mundësia këtij institucioni që të krijojë një imazh të ri dhe më kryesorja të kthehet besimi qytetarëve. Opinioni është ai që i ndihmoi kësaj radhe këtij institucioni që të shkarkojë korrupsionin nga radhët e veta. Faleminderit që ishit pjesë e intervistës javore në TVMD. Faleminderit që. Të nderuar shikues, faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme.